urgjencën e pediatrisë në qendrën spitalore universitare Nën Tereza në Tiranë, shkon për të trajtuar një sëmundje, por mund të marrësh një tjetër. Ndërsa prindrit me fëmijë para ditën e të mërkurës hynin për një vizitë tek mjeku, përpara shërbimit punohej për të zhbllokuar pusetat e ujrave të zeza. Kan hap pusetat, nuk rrihet aty. Edhe brenda nuk e di si rrin doktorët. Për çfarë ke sjell gocën? E kam sjell punë gripale. Era e rënë të zinte hundët. Ndërkohë numri i pacientëve të vegjël me viroza të stinës dhe grip në 24 orët e fundit ka shkuar në 300. Pse e sillni këtu jo te poliklinika Lagjas? Këtu është urgjencë e fëmijëve, më e sigurt. S'keni besim te mjekët atje? Është alergjik fëmija. Shumë prindër i drejtohen QSUT-s, pasi kanë pak besim tek mjekët e qendrave shëndetësore. Ndërkohë specialistët pranë tyre tregojnë se edhe tek ata mund të marrin të njëjtin shërbim. Kemi një shërbim të kualifikuar dhe shumë të mirë, mund të them që ndoshta edhe me kohë më të gjatë se sa një shërbim që do bëhet në urgjencë. Kështu që do t'i drejtohesh atë gjithë prindërve që t'i sjellin pa hezitim fëmijët pranë qendrave shëndetësore, po ashtu edhe në qendrat e tjera janë shtuar mjekët e specializuar pranë qendrave shëndetësore, mjek pediatër, do thosha që të t'i çojnë pa diskutim tek mjeku i tyre që e njeh fëmijën prekohësh, që di se çfarë problematika shfaq fëmia, që e njeh më shumë se sa një mjek që e shikon fëmijën për herë të parë në qendër shëndetësore në urgjencë. Të friksuar dhe nga qarkullimi i infeksioneve të shkaktuara nga meningokoku, prindrit kanë kërkuar ndihmën e mjekut në shqetësimin më të parë të fëmijës, por bluzat e bardha thonë se nuk ka vend për panik, ndërsa rekomandojnë. Kryesisht ajo që do t'i rekomandoja është të vinë që në momentin e parë që shfaqin një problematikë që nuk ju duket normale te fëmia, përveç temperaturës lartë, pra nëse janë të lodhur, shumë të kputur, të përgjumur, nëse vënë re disa elemente në lëkurë, e cila në fakt shfaqet në faza më të vonshme, duhet patjetër paraqiten një dhimbje koke, të vjella, pra nëse kanë këtë klinik duhet paraqiten sa më parë. Infeksionet nga meningokoku përhapen nga një person i sëmurë tek një person i shëndetshëm përmes prekjes, spërklave dhe ajrit. Higjiena është këshilla kryesore e mjekëve. Për shkak të prirjes që kanë për qëndruar në grup dhe për zonë afeksion ndaj njëri tjetrit, pra në përqafime, në puthje dhe predispozita për të hapur meningiti është më i madh në moshën e adoleshencës. Gjithashtu të riskuar është edhe grupi mosha e vogël. Grupi mosha e vogël 9-2 vjeç patjetër që janë të riskuar. Rekomandohet të bëhet vaksina te ata persona të cilët kanë imunodeficienca. Instituti i Shëndetit Publik pak ditë më parë konfirmoi se një person humbi jetën nga meningokokësemia, ndërsa po analizohen shkaqet e dy vdekjeve të tjera. Megjithë këtë, specialistët thonë se nuk kemi të bëjmë me epidemi dhe nuk ka vend për alarm.